Betejë e përgjakshme e Çanakalas ose Betejë e Gallipolit, si që njëhet ndryshe, u zhvillua nga 25 prilli 1915 deri më 9 janar 1916 në Turki. Kjo ishte një nga betejat më të mëdha në luftën e parë botërore. Në vendin e quajtur Çanakala, pranë Edrenes, nga një ran luftonin ushtrit e Antantës, angleze, franceze, zelandeze dhe australiane, dhe në anën tjetër lufton të ushtri osmane. Mendim nga Austro-Hungaria dhe Gjermania. Të dy ushtrit kishin rreth 250.000 veta. Në fund të betejës, perandoria osmane fitoi. Rreth 280.000 njerëz vdiqën për shkak të luftës. Në këtë betejë të përgjakshme kanë humbur jetën 25.000 shqiptarë. Po çfarë ndodhi konkretisht? Edhe pse u gjendën shqiptarët atje? Ndërkohë që Shqipëria ishte shkputur nga perandoria osmane, kish në vitin 1912. Historia jonë sa është e pasur dhe lavdishme, aq është gjithashtu edhe e dhimbshme, tragjike. Pikrisht për këtë do flasim. Duke ecur parcelave të varrezave të ushtarëve të rënd, në gurët e tyre lexon edhe emrat e qyteteve: Manastir, Yshyp, Ipe, Prizren, Ohri, Vlorë, Elbasan, Kumanov, Preshev, Gjakov. Duhet theksuar edhe një fakt i rrallë. Gati gjithë shqiptarët e rënd në këtë betejë kanë qenë të moshës shumë të re. Nuk mund të mos pyesim si u gjet një numër kaq i madh shqiptarësh në këtë betejë, duke pasur parasysh faktin se ajo u zhvillua në vitet 1915, kurse Turqia tani më pothuaj se ishte tërhequr nga Ballkani, pas luftës së parë ballkanike. Sipas autorit Ahmet Qeriqi, publikimi i tij te Radio Europa e Lirë, në luftën e Çanakalas kanë marrë pjesë mijëra shqiptarë, pothuajse nga të gjitha viset etnike, sepse në vitin 1915, edhe pse 3 vjet më parë ishte shpallur shteti pavarur shqiptar, nuk ishte vendosur kufiri, ndërsa forcat ushtarake të perandorisë osmane ishin kudo në 4 vilajetet shqiptare, në luftë për të përballur me aliancën e krishterë slave dhe evropiane, e cila po korrte dhe nuk bënte dallim mes shqiptarëve, tulve, bosnjakëve, muslimanëve, hebrejve dhe gjithë jo të krishterve. Është e vërtet se ka pasur shqiptarë besimit islam, që ishin mobilizuar për të shkuar dhe për të mbrojtur Turqinë, të cilën ende e konsideronin shtetë tyre, por kishte shumë më tepër tjerë, të cilët ishin dyndur dhunshëm për në Turqi, që në fillim të luftrave balkanike, kur kishte filluar rëbeshi ushtrive slave, ruse, bulgare, serbe, në luft për të zhbërë Turqinë, edhe gjithçka që konsideronin turke, në radhë të parë duke u mbështetur mbi baza fetare. Gjatikjes drejt Turqisë ishin vrarë qindra mijëra, turq, shqiptar, bosnjak, sanxhaklin, hebrej dhe tjerë. Në një luftë tillë të pothuajse tërë botës për ta zhbërë perandorinë osmane, por edhe popujt e saj kanë marrë pjesë aliancat më të mëdha ushtarake të kohës. Lufta ishte me karakter botëror dhe nuk ishte vi kufiri deri ku duhej ndaluar, por ishte luft për ta zhbërë një popull tërë, një perandori, e cila ishte shturur nga brenda dhe tagrin e saj shturjeje po e lanin me gjak popujt e sidomos shqiptarë, të cilët Evropa në vazhdimësi i ka trajtuar dhe i trajton edhe sot si mbetje turke, vetëm sepse ata nuk hoqën dorë nga identiteti tyre fetar, si kur bën magjarët, serbët, bulgarët e shumë nga grekët, pasi ishin çliruar nga perandoria osmane me ndihmën e Rusisë e të Anglisë. Betejë e Çanakalas, aty ku thuhet se u vran 25.000 shqiptarë, është sjellë përmes fotografive nga Kamil Bitis, i cili ka shkruar: qytete nga trojet shqiptare që morën pjesë në luftën e Çanakalas, shqiptarët kanë derdhur shumë gjak për perandorinë osmane dhe Turqinë. Baba i Turqisë moderne Mustafa Kemal Ataturku e komandon të divizionin e 19 të redivve shqiptarë, që ishin me shumicë nga trojet shqiptare, nga Preshevë, Kumanova, Shkupi, Manastiri, Ohri, Peja, Gjakova, Vlora, Elbasani, e tjerë. Ku e kalon të numurin prej 25.000 ushtarëve, shumica prej cilve ishin marrë me dhunë për në frontin e luftës. Kjo betejë e përgjakshme ka mbetur edhe në kujtesën popullore për mes këngëve të kënduara për cilla brez pas brez. Si pas autorit Mehmet Niazi Ozdemir, në veprën e tij për Çanakalan, thekson se përveç forcave detare dhe ato këmsore, turqit kishin humbë 210.000 njerëz, duke përfshirë këtu edhe mijëra kuadro intelektuale. Sipas përqindjeve jo zyrtare, viktimat të mëdha kishte në mesin e mësuesve, studentëve të mjekësisë,
përgjithsisht nga mesi njerëzve të arsimuar, në mesin e tyre dhe mijëra shqiptarë, sidomos nga Kosova dhe viset shqiptare të mbetura në Serbi e Bulgari. Si pas një versioni, kjo betejë u zhvillua me motivin që forcat e Atlantës me çdo kusht dëshironin dominimin dhe pushtimin e tyre në Bosfor dhe Dardanele. Qëllimi të cilëve ishte ta merrnin Istanbulin në kontroll në vet. Si pas skenarit përgatitur që mparë nga vetë fuqit aleate të Atlantës për të ndarë teritorit e mbetur ati shperandorisë së fuqishme Osmanë. Asnjë ushtri tjetër në botë ka gjatë nuk do të mund të qëndron të ndikëm të veta. Është interesante të theksohet edhe deklarata e ish ministrit anglesë të luftës Winston Churchill, i cili gjeratëheru ati shte mbushur mëndje në aleatëve, veçanërisht qeverisë angleze, që lëkundej, për ta marrë vendimin e sulmit, duke u dhënë garanci pas garancie, duke ju shprehur atyre që të mos bëhen me ratë, se pikërisht me ato rroba marine që kishte mbi trup do t'ulej mbi fronin e turqëve. Dërsa ishte nxjerrë para gjykatës pas disfatës, në një qas kur ishte vënë shumë ngushtë nga pyetjet e rënda e qortuese të trupit gjykues, Churchill i theksoi: "A nuk e kuptoni se në Çanakkale ne luftuam jo me turqit, por me Zotin, dhe natyrisht që do të mundeshim." Përsëri shtrojnë pyetjen: "Çfarë donin shqiptarët në Çanakkale?" Mos harroni që shqiptarët ishin të pambrojtur. Atëherë, qindra mijëra shqiptarë jetonin në Turqi dhe qindra mijëra të tjerë u shpërngulën nga trojet e Shqipërisë. Kish në fillim të vitit 1912, për shkak se lava slave po derdhej kundër shqiptarëve, turqëve, bosnjakëve dhe hebrejve. Edhe Leon Trotski, i cili ishte reporter lufte në frontet serbe në Kosovë, ku manove Shkup, ka përshkruar shumë nga mizoritë që ushtarët serbë, ruse, bulgarë ushtronin kundër popullatës pambrojtur shqiptare. Në një katrahur të tillë, kur qenia shqiptare ishte sulmuar nga të gjithë anët, qindra mijëra shqiptarë ikën për në Turqi. Në këto kushte ata kishin humbur vatanin, por luftonin për ta mbrojtur vendin, që i kishte mirëpritur dhe shtetin në cilin kishin bashkëtuar afro 500 vjet. Këtu qëndron esenca e rezistencës heroike të shqiptarëve në Çanakkale. Këtu qëndron edhe motivi i këngëve të kënduara kësaj betejë të përgjatshme, këngë që këndohen edhe sot në Kosovë dhe kudo në trojet shqiptare. Shumë studiues ngrejnë pyetjen: si ka qenë mundur që shqiptarët ta përkrahnin aleancën e krishterë, kur ajo lufton për shfarosjen e Turqisë, e cila kishte filluar duke i shfarosur trojet shqiptare? Kur gjatë luftave ballkanike dhe luftës së parë botërore, ku janë vrarë jo më pak se 400.000 shqiptarë dhe rreth 300.000 kishin arritur tiknin, jo vetëm Turqi. Ata nuk mund të shkonin në shtetet e Evropës, e cila nuk ti njihte asë si kom, por vetëm si mbetje turke. Pikrisht atë tragedi shqiptare, më së miri e dëshmojnë edhe raportet e Leon Trotski. Ka lënë gjurëm fjala e Gjert Fishtes në konferencën e paqes në Paris. Arsyeja pra, thekson Fishta, pse kombi shqiptar nuk mujti me dalë shtetë më vete, nuk je puna se ati mungon të ndërgjegja kumtare, ose ndjesia për lirie pavarësi, por tje fakti se pikrisht në ditën, në cilëna ishte gati me fitu e lirinë e vetë, shtetet e Balkanit janë gjitën këthetrat dhe banë robë në nëzgjellë. Faleminderit.